Ti i këndje në vazhdimësi qështjet, i di e cërinë e se cilës qështje, ke kontaktet e tua, burimet e tua në spak, nga ato gjëra që gazetarët i din, por edhe hezitojnë të i thonë. Në fund të 2023, kur ne të jemi pra bashkë në këtë studio për të bërë një bilans të 2023, të drejtsis, do të flasim për emra në fund të 2023, emra të peshëve të mdhejnë të arestuar? Uh, në nëndalë, nuk do të doja që të bëja rolin e një uh, parashikuës, apo, apo orakulli, por nisur nga pritshmërit, nisur nga premisat, unë besoj që do të kemi do të kemi operacione e, shumë të mëdha të prokuris posaçme, do të kemi mbyllje të disa dosjeve shumë të rëndësishme për të cilat dhe këtu vim tek premisat për të cilat për sa kohë janë regjistruar hetime, po kryen ka shumë muaj, vite hetime, do të thotë që janë dosje të cilat kanë brum nëse mund të shprehem kështu. Dhe për, për sa kohë që po zjasin ka shumë, po verifikojnë ka shumë, pritë e gjithë ajo prova, sepse do të kemi parasysh edhe ditë shka. Uh, uh, Dyshimet dhe sigurimi provës, ashtë më tepër për kalzimet të cilat, apo për vebra penale dyshuara, uh, të cilat janë kryer shumë vite më parë, është e vështirë të të gjesh prova, uh, ndaj dhe do të kemi parasysh edhe kompleksitetin e, e disa të qështjeve. Nga anë atjetër, përgurje për saqme uh, ka tashmë është përmbyllur edhe gjatë vitit që kaluam uh, bërthama e saj uh, e përgjimeve të komunikimeve elektronike dhe, dhe postare, pra spaku ka një zyrë të saj të, të përgjimeve e ndarë nga uh, uh, zyrë e përgjimeve që administrohet nga prokuroria e, e, e përgjithshme. Kështu që unë besoj që njësër nga, nga këto premisa, njësër nga pjekja e, e gjithë kushteve, njësër nga mbështetja që ka përgurria e posaqme së edhe nga partneri saj kryesor shtetet bashkuar atë të Amerikës, e, ku me sa duket edhe në kryet saj u zjo i preferuar i pikërisht i, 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 i shtete bashkuar atë të Amerikës. Plotësimi i BGH-s, materialet gjithmonë në rritë, sepse nga anë tjetër e një indikator tjetër i cili në nëndimin -në tim është indikator pozitiv, është edhe fakti që nëmëri i kalëzimeve apo materialeve që reverohen në spak, është gjithmonë në në rritit. Do të thotë që ka një, një besim të një shtuar. Dhe që limi jonë edhe i medjave, kur kritikojmë, nuk është, nuk është fakti që ne duham të, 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 të nëzirim nëse mund shprejmë shumë keqë të pakun. Presioni pozitiv ndaj përgurisë përsaqme, indikon që ka përshmëri nga spakave. Ka përshmëri dhe, dhe ato rezultate që, që, jan, që janë arritur dherim tani, nuk ja më hona së shumë mirë, por presi më shumë, sepse si që thash, nuk, nuk unë personalisht nuk do të preferoja që spaku të mbetet në nivelin e ishave, pra ish, ish minister, ish direktor, e kështu me rratë. Presim, presim